Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zbulohet sekreti, si ta ulli nivelin e lartë të sheqeri në gjak vetëm me këto përbërje. Miliona njërës në të gjithë botën janë duke vuajtur nga diabeti ose para diabeti. Por lajmi mirë është të se ka disa hapa dhe ndryshime jetësore që mund t'i bëni për të mbajtur në kontrol ose për të parandaluar diabetin. Nuk na duhet shkenc që të mësojmë se përse ka kaq shumë njerëz që zhvillojnë në sëmundje të diabetit. Por genet luajnë një rol në këtë aspekt, por edhe mënyra jetesës dhe stili juaj sedentar mund të luajë një rol faktor kryesor në diabetin tuaj. Për të mbajtur sa më larg problemin e diabetit, duhet të ndiqni këto mënyra të parandalimit dhe një prej tyre është të hanin gjithmonë mëngjes. Në një studim njerëzit që hanin mëngjes ishin 35 dhe në 50% me pak gjasa që të bëheshin bipesh ose të kishin rezistencë në insulinës se ata që ka përcenin mëngjesin. Por përse ndodhë kështu, përshkak se trupi vjetë në ndoj një uri dhe nëse ani mëngjes, mëlqia dhe të nëzirë glukozën e depozituar dhe kështu dhe të keni një ngopja më të gjatë gjatë ditës kërkoni ndihmë në rast se vuani nga depresioni. Nëse jeni në depresion, kjo do të thotë se nuk ushtroheni dhe nuk hani mirë, por rreziqet shëndetësore nuk përfshijnë në vetëm kaq. Shkencëtarët amerikanë nga Universiteti i Stanfordit mendojnë se vetë përdorimi i ndryshëm i elementëve të tepërt të depresionit mund të ndikojë në shfaqjen e problemeve të ndryshme të diabetit dhe kështu mund të rrisë shkallën e shtimit të tij hiqni kilogramët e tepër. Pesha e tepër të shashtu për një numër të malë të shumë problemeve të të dhe të vejgjlit janë në rezik më të lartë nga diabetit tipi 2. Shtimi peshës paketon dhjamin në te të rëthurganeve të brëndshmeve që nërjesht nëse jeni të stresuar regullisht. Shtudime të reja të regoj nëse kjo dhjam abdominal i rezikë shumë dërgon sinjale kimike që i bën që elizat të trupin të tretën më nga dalë, rrëdhjedhimi të keni më shumë probleme. Rezistenca në insulinës është hapi i parë drejt diabetit të tipi 2. Mundohuni të hani më shumë fruta dhe perime çdo ditë. Të bësh një dietë me glicemi të ulët, të mbushur plot për plot me fruta dhe perime gjithashtu, është edhe me drithra të plota për të zvogëluar sasinë e bukës së bardhë, orizit të bardhë, ushqime që kanë në përmbajtje të tyre miell të bardhë, gjithashtu dhe ëmbëlsirat e ndihmonë personin që të mbaj nivele e shqeqerit në gjak në në kontrol dhe për tjetuar një jetë sa më të shëndechme. Në një studim të cëllin morën pjesë rreth 490 gra, u lëntuesit nga shkolla Arvardit për shëndetin publik, kanë zbuluar se ato gratë të cilat hanin më shumë fruta se gratë të tjera, ishin 34% më pak të nëzikuar për sindromën metabolike. Dozdo ujnë me shqeqer Filoni të shuan jetjen me pirjen e ujt natural, uj me limon, qaj ose të mbëlsuar, ose qumësht në vënd të pjeve jo alkolike, si pjet me fruta, kafe dhe qajra të ftohtë dhe të mbëlsuar. Vetëm një pjesë e gazuar në ditë rritë reziku në sindromës metabolike, për 24% në një studim që është bërë nga shkolla universitetit të mjekësisë në Bostonit. Ekspertët kanë në disa teori sa u përket kësa gjëje, mund të jetë thjesht një nga ato ekstra të cilat mund të përgatiten në mënyra të ndryshme. Gjithashtu, duhet hani më pak ushqime të shpejta. Diabeti, si rezultat i ushqyerjes së parregullt, mund të jetë më e madhe te personat që konsumojnë ushqime të shpejta. Kur ulën timen nga Universiteti i Minnesotës, kanë përcjellur veset e ushqyerjes në shëndetin e 950 personave të moshave nga 25 dhe në 65 vjetë për 10 vite me rrath. Ata kanë zbuluar se pjesa atyre që anin 2 servire me hamburger në javë ishin 26% me më shumë rezik të përfundonin me sindromën metabolike. Êshtë të rëndësishme të tregojnë të kujdes atë të që zhjith të konsumoni, pasi diabeti është një sëmundje që prek shumë në gjdo mosh të vitit. Mjekët thonë se diabeti tipi 2 haset më shumë më rreth 10 deri në 15% të sëmurët me diabet. A i shkaktojnë nga mungesa e prodhimin të insulinës. Diabeti tipi 2 është të shumë i shpesht, a i haset nga rreth 90% të rasteve me diabet, dhe këtë tip diabeti mund të kemi probleme jo me sasin e duor ose në kohën e duor të insulinës. Kjo tipi diabeti nuk kërkon mjekime insulinës të përkoshme, pasi mund të keni edhe një trajtim me efikasë. Shenjat të diabetit kryesore janë e shtuar, pra pire e ujtë në sasit të madhe, urinimi shpesht dhe në sasit të madhe ditën dhe natën, tharje e goje, shtim oreks që shëqërojt me umbje peshe, lodhje më të përse zakonisht, dhimbje stomaku, shikimi mjegull, mungje se theksuare për qëndrimit, mpire duarve ose këmve, plakët të ndryshme që me zimbyllen, infekcionet të ndryshme e të tjera. Nuk duhet të harohet asë njërë se shumit se rasteve të diabetit tipi 2 mund të mos shfaq fare shenja, mund të rrijeshtur për vite me ra dhe më pas të godas shëndetin tuaj. Diabeti i e pëndër Diabeti është nga të paktat së mundje që arin të prek dhe të dëmtoj heshtur azien nga dalë, po thuaj se të gjitha organet kryesore të trupit pa përja shtrim edhe simptomat dhe e në të gjakut duke kryuar gështu aksidente dramatike dhe tragike nësa i mbajt në në kontrol. Diabeti jep edhe dërtikime të e nëve të gjakut, Në kapilar dhe në arterje duke i bërë ato më të blokuara dhe më më shumë probleme. Diabeti jep komplikacione në sy, në këm, në zemër, në veshka dhe në tru. Nëse shifra e shqeqeri në gjak nuk mund të mbaj në vlerën normale, Sa më i vjetër të jetë diabeti, aq më i çrregull do të jetë dhe sa më shpesh që ta neglizhoni, aq më shumë do ju kushtoj. Kryerja e kontrolleve të rregullt të sheqerit në gjak një herë në vit bën pjesë në grupin e rrezikut ndërsa njerëzit të tjerë që kryejn testin mund ta kryejn atë në mënyra të ndryshme për të parë edhe incidencë në familjen e tij. Diabeti është një sëmundje që mund të prekë gati çdo moshë. Mje këtë thonë nëse diabetit të një hasën në rrëdh 10 dhe në 15% të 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 sëmur me diabet. A i shkaktuat nga mungesa ose prodhimi i sulinës dhe gjithashtu mund të jetë një problem një afti madhë për shëndetin. Diabetit tipit një takohet kryesisht nga të vejgjle dhe ata që ka në problemet të ndryshme. 90% e rastave vuen nga diabeti i tipit 2. Diabeti tipi 2 shfaqë zakonisht pas moshës 20 vjeqare, por a i gjithmonë më shpesh edhe të të vejgjle dhe të rindë të cilët janë mbi pesh dhe obes. A i përparon shumë edhe duke rritur kështu një sërë dëmësh në organizmin tuaj. Diabeti mund të prekët gjdo njeri. Në diabeti në tipi 2 shenjat e ti mund t'jene nga më të ndryshmet dhe mund të mungojnë në shumë dhe cilat mund t'jene të drejt, të drejt për drejtat. Mosha mbi 25 vjeq, obeziteti dhe mbi pesha, sa si të lartë dhe kolesteroli në gjak, mungesa aktivitetit fizik u shqyri e o me tensioni i lartë i gjakut, mund të jenë të gjithë faktor fivestar të diabetit dhe tipi 2. Diabeti mund të jap e dhe ndërlikime. Diabeti është nga të paktat së mundje që arin të prekë dhe prek të dëmtoj heshtu razi dhe nga dalë të gjithë sistemin të trupor. Diagnoza e diabetit kërkon kryerjen e dy analizave laboratorike. Matja e glukozës, sheqeri në gjak pra ngrënjes e stonë në mëngjes dhe testi tolerancës së gjakut ku mbasi mërët nga goja në 75% sheqer, matët nivelli sheqeri në gjdo 2 orë ose në një presion të bi e glukozës esot, dërsa matja e homoglobinës mund tjetë disime e ndryshme. Kryerja e kontrollëve të rregullta të, të sheqerit në gjatë një herë në vit, nëse bëhen pjesë edhe rrezikut mund të jetë gjithashtu një parandalim ideal. Tharjet e gojës, shtimet të oreksit ose kontrollet të pakontrolluar për të shkuar në banjo mund të jenë në të gjitha shenjat kryesore të diabetit. Mos i neglizhoni, por merrni në pikëqyrje shëndetin tuaj duke bërë një vizitë. Informacione në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë të mos zvëndësoj në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake, nërve primet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që të e informohen dhe miqtet uaj.